kërkoj një seriozitet nga ana e qeverisë, se kërkohet një qasje serioze, edhe strukturore, edhe institucionale, edhe për te i kësaj kërkohet një vullnet politik. Këtë vullnet po e shohim si mungesë në këto 2 vitet e fundit, përderisa nuk ka asë një politikë të veçantë që adreson edhe rritjen e përkushtimit të masave të cilat do të rritnin pranueshmërinë e grave edhe në treg të punës, edhe në krijimin e pavarësisë të saj, por edhe masat të menjëhershme që do të adresonin dhunën kundër ndaj grave. Dëshiroj që të them që me këtë rast bëjmë thirrje po ashtu që të rritet efikasiteti dhe trajtimi me prioritet i rasteve ndaj dhunës edhe nga sistemi gjyqësor. Ne dëshirojmë që gratë në Kosovë të ndjehen të lira, të ndjehen të kenë një mirëqenie sociale, një pavarësi ekonomike, dhe si LDK do të prezantojmë politika që do të avansojmë pozitën e gruas pikrisht për pavarësimin e saj ekonomik, që kërkon një ndërhyrje imediate të sistemit të drejtësisë, të rendit dhe ligjit, dhe të kërkon politika adekuate që e shpallin dhunën në familje si të patolerueshme. Nga vitin 2021, nga 1986 viktima gra në familje, kemi pas 2 të vrara. Ndërkohë që në vitin 2022 ka pasur rritje nga 2055 dhe 3 gra të vrara. Asë një mas të ndërmarë imediate, asë një rritje të sigurisë në institucionet publike, shteti jonë, institucionet përkatëse, nuk kanë prodhuar dhe nuk i kanë zjerë mësime që të ndërmarin masa konkrete për adresimin e vrasjeve. Vrasja duhet të jetë emergjensë, kërkanë politika emergjensëte, nga shteti jonë edhe nga të gjitha institucionet, edhe gjyqësore, edhe policore, por edhe politike. Vetëm 16% e grave në Kosovë janë aktive në tregun e punës. Kjo flet shumë për një diskrepancë nga 45% që janë burra aktiv në tregun e punës, dhe kjo flet faktikisht për politika jo adekuate që ka shteti jonë. Në 2 vitet e fundit kemi qenë dëshmitar të mos ndërhyrjes së shtetit në kuptimin e prodhimit të politikave adekuate për të adresuar këtë çështje. Ka pasur premtime që do të bëhen edhe ndryshime ligjore për të adresuar barazinë e grave edhe për sa i përket pagesës për punën e njëjtë. U a them që 20% gratë janë të diskriminuara, të papaguara njëjtë karshi burrave. Do të thonë 20% gratë paguhen më pak për punën e njëjtë që e bëjnë si një burrë. Dhe kjo kërkon një adresim, një politikë adekuate të menjëhershme nga ana e qeverisë.